I zgjeduri me votën e himariotëve për të qenë i pari i tyre, Daniel Tavo ka folur për herë të parë si kryebashkiak. Fest nuk ka, mos prisni. Do vazhdojmë punën për himarën dhe himariotët. Duke mos dashur të humbas kohë, Tavo tha se puna nis tani dhe turizmi është prioritet. Do vazhdojmë punën që po bën bashkia për turizmin. Me që është jemi në vazhdim të sezonit turistik dhe padyshim krahas turizmit me gjithë problemet e tjera që kanë shprehur banorët e kësaj bashkie gjatë fushatës elektorale. I zgjeduri për kryetar bashkie i ka ofruar rivalit të tij në garë të bashkëdrejtojnë himarën. Oferta ka qenë e sinqertë dhe vazhdon të jetë e tillë. Zoti Gjikuria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirëpritur të jetë nën kryetari i bashkisë. Për Vangel Tavon, himara është për te ngjyrave politike, ndaj edhe të gjithë duhet të jenë së bashku për të punuar dhe zgjidhur çdo problem të saj.